Ermir Qorapi dhe Zefir Lashova janë dy persona me aftësitë kufizuar që jetojnë në Shkodër, të cilët janë larguar nga puna për shkak të paragjykimeve dhe mosmarrveshjeve me pronarët. Në fakt, punësimi I personave me aftësitë kufizuar vijon të jetë një shqetësim I madh, pasi nuk pranohen nga bizneset. Ermiri tregon se si u punësua një fasoneri pas një kontrate me zyrën e punës, por pas dy viteve, pasi mbaroi kontrata, nuk e thirrën më për të vijuar punën. Kam bërë atiketa dhe kam funë qeske. Ata kam punu mirë, Sa në punë. Sa po ti punu ti? 2 vjetë. Po pëse nuk punu me ma? Se dhane, marej kontrata dhane, të puna. Me zyrin e punës, pagesen. Pas 2 javë, të po të lajmëroj, edhe së të lajmëroj më ma. Së morë më ma. Punë. Zefir Lashova, një tjetër person me aftësi kufizuar, në dy raste është larguar nga puna për shkak të mos marrëveshjeve dhe fyerjeve në drejtim të tij, ndërsa një rast tjetër e kalon punën për shkak të mungesës së transportit. Kam kërkuar për call center, por nuk më kanë pranuar, ka hera nuk më kanë sjellë përgjigje ose janë sjellë në mënyrë të keqe me fjalë Lansia me arrogancë, kam punu herën e parë me drasa, ka pas një mos marrëveshje, nuk në lejut me kapë veglat me dorë, vegla elementare si traponi. Nësa herën e dytë kam shku me mësu zanatin për me angëz me fjerë, si eshtë parruk për nari, aty ishe tip I ramë për ditë njësë fjallin matranta, thote, unë përnej Ma mi patisme me ty, kam duru një vit, një shuket, por rogë, masanene në fund, më filloj edhe më tau, e masanene në prapë, vazhdeve të tau, në thash, po iki, kam gjithë prapë një punë për më rangës, por aty ishe rruga shumë lërkë, për 8 orë punë, tja 12.000 lekë, thote, e mëse ki problem hiqë, babo më nuk, Një disa herë me më qumë me makinë, makina kushtote, po aqë sa ishte rrugaja me transportin, nuk mund të kisha. Aja më ditëroj, më në rëpu më sëmë. Aktualisht në Shkodër rezultojnë të jenë vetëm 14 të punësuar, si persona me aftësi të kufizuar, një numër shumë I ulët, krahasuar me detyrimin ligjor që është për punësimin e tyre, qoftë në institucione shtetërore, por edhe në biznese me shumë punonjës.